God, do you hear me? Mirë, mi mbrëma gjithëve. Sot ju kemi ftuar për të bërë ato që kishit merak me drejt, si që keni parë dhe në vëndet e tjera, sepse sot për pak fillon edhe lëvrimi i dozave bazuar mbi kontratën me kompaninë Pfizer. Si që dini, ne kemi filluar vaksinimin me doza që kanë ardhur dhurat nga një vend mik i Bashkimit Evropian, emrin e cilit ende nuk mund t'jau komunikoj, ndërkohë që kemi kontratën e drejt për drejt me kompaninë Pfizer, ne, Shqipëria, dhe përveç nesh edhe Serbia. Vendet e tjera, siç po e ndiqni, fatkeqësisht janë ende në një situatë pritshmërie, në kushtet kur çështja e vaksinës po komplikohet gjithnjë më shumë dhe kur për çështjen e vaksinës Europa ka hyrë në një kaos me jo vetëm Bashkimin Evropian, po edhe vendet tjera të mëdha që kërcënojnë me ndjekje në rrugë ligjore, e të tjera, e të tjera. I them këto për të mos harruar që sidoqoftë ne jemi në kushtet kur procesi i vaksinimit e kemi garantuar dhe do ta vazhdojmë. Fal faktit që nuk e lam veten në dorë të s'po them rastësis, po në dorë të tjerëve. Nuk pritëm Covaxin. Covaxi është ende në një proces që nuk duket akoma se ku e ka fillimin. Jemi në kontakt vazhdueshëm edhe me Covaxin, po dhe ata nuk janë të qartë dhe nuk japin asnjë sinjal qartësie mbi ato që do ndodhi. Natyrisht që kjo është situatë dinamike, mund të ndryshojë nga dita në ditë, por ajo që ndodh, jo kam thënë që në fillim, me vaksinën jashtë kamerave, jashtë syve të publikut, jashtë pasqyrave të komunikimeve të qeverive është sag në vete. Është një luftë tregtare, politike, e jashtëzakonshme. Dhe unë në mua vjen shumë mirë që ne ja kemi dalë të mos mbetemi në rreth vicios ku për fatkeq janë shumë tjerë. Po ashtu unë nuk e kam harruar që kemi marrë një zotim për të ndihmuar Kosovën, por dua të sqaroj që rregullat të jetë strikte dhe kufizimet jeshtë zakonisht të forta që kompania Pfizer ka vendosur, si që kanë bërë nga njëra anë që ne të mbetemi strikt në mbajtjen e sekretit për origjinën e vendit nga kanë erdhën dozat me cilat filluan fushatën e vaksinimit, e bëjnë të pamundur që ne të dhurojmë doza vaksinash.
ama nuk e bëjnë të pamundur që ne të mund të ofrojmë vaksinim për një numër mjekësh dhe infermierësh nga Spitali Covid i Prishtinës, siç e kemi premtuar. Gjë që duhet bëhet këtu në territorin e Republikës së Shqipërisë. Dhe për këtë arsye i kam kërkuar Ministrit të Shëndetësisë të komunikojë me homologun kosovar dhe në momentin kur miqtan do të vendosin, ne jemi të gatshëm që të mikpresim më një herë si fillim 50 bluzat bardha nga Spitali Covid i Prishtinës, kuptohet për të dyja dozat. Sot Pfizer i livron dozat e para, të cilat janë eksaktësisht 1170 doza, që do të thotë që fusin në proces vaksinimi përveç atyre që kanë marrë dozën e parë, për cilët jam dhe unë, dhe për cilët kemi dozët e dyta gati, edhe 1170 tjerë, dhe ndërko, zotimi i marrë nga Pfizer është që brënda muajt, pra në javët në vijim, nuk po jap data se këtu u bë histori ndryshime është vazhdueshme jo për shkakun tonë, po ama brënda muajt shkurt do të vinë edhe dozat e angazhuara, qoftë 10.750, qoftë dhe 31.000. Pra të 41.000 dozat që ishin të parashikuara për fund janarin dhe periudhën gjatë shkurtit janë të angazhuara nga Pfizeri, siç po ju them. Nëse do ketë prap ndryshime, prap do t'ju informojmë. Por e rëndësishme është që procesi i vaksinimit mund të vazhdojë me të tjerët, sipas listës. Dhe në momentin që ne kemi radhën e ardhshme për të marrë dozat e tjera që do të vinë dhe do të priten në mënyrë transparente përsëri për gjithë ata që do kenë dëshirë që t'i ndjekin, natyrisht se nuk besoj se do jeti njëti kuriozitet, po kushdo që do dojë t'i ndjeki, do të mund t'i ndjeki, ne do të hymë në proces edhe për ata që janë moshat më të thyra, si pas planit që ka bërë Ministria e Shëndetësisë. Ama në ndërko, jemi, si që u thashe dhe sot në mëngjes, shumë afër finalizimit të kontratës me kompaninë AstraZeneca për vaksinën AstraZeneca-s. Nuk dua të jap më shumë detaje, sepse çdo detaj që thuhet sot mund të ndryshojë nesër, edhe jo për shkakun tonë, natyrisht, por jemi optimist. Jemi shumë optimist që do kemi një sasi të konsiderueshme edhe nga AstraZeneca dhe do mund pastaj të ecim gjithmonë me synimin për të realizuar skenarin e parë, që është ai vaksinimit të gjithë atyre që hynë në kategoritë që duhen vaksinuar, natyrisht dhe që do kenë dëshirë të vaksinohen, se nuk është me detyrim, në 14 muaj. Akoma, ky afat qëndron. Dhe me Pfizerin kemi diskutuar përsëri për muajt mars, prill, qershor, sepse skeduli kontraktual është fleksibël, por ama nuk e kemi varur vetëm në duart e Pfizerit, as vetëm në duart e Covaxit, as vetëm në duart e Bashkimit Evropian, as vetëm në duart e një pale, as vetëm në duart e një pale tjetër. Kemi ndërkohë ndër veprim intensiv me, si që kam thënë, tre, tani janë katër shtete, brënda dhe jashtë Bashkimit Evropian, gjithmonë me synimin që të garantojmë vaksinat e nahijes
perëndimore të planetit. Besoj që e dini që janë dhe disa vaksina të tjera rrugës, që presin të dalin dhe të aprovohen, me të gjithë kemi kontakte. Unë jam shumë i bindur që jemi në lartësinë e detyrës. Nuk dua të zgjatem më shumë për çdo pyetje që ju keni, ndërkohë që kemi pak kohë derisa të mbrijnë dozat, edhe ju të bëni edhe procesin e shumë dëshiruar.